shkruar nga Oscar Wilde, Peshkatari dhe shpirti i tij. Një mbrëmje, një peshkatar gjeti në rrjetën e tij një siren të vogël, të cilën e kishte zënë gjumi. Ajo ishte shumë e bukur dhe djaloshi peshkatar e mori në krah dhe po e mbante shtrënguar. Ajo lëshoi një thirrmë të vogël. "Të lutem më lër të iki, sepse unë jam vajza e vetme e mbretit të detit. Babai është plak e nuk ka tjetër veç meje." "Mirë, por duhet të më premtosh se do të vish të këndosh me mua, sepse peshqit kanë qejf të dëgjojnë këngën e popullit të detit. E kështu rrjetat e mia do të mbushen plot me peshq." Ju përgjigj peshkatari. E ajo premtoi. Sa po vinte mbrëmja, ajo dilte nga uji dhe këndonte për të. Kur varka e peshkatarit mbushej plot, sirena rëshqiste sërish në det duke i buzqeshur, por nuk i afrohej kurrë aq shumë sa ai të mund ta prekte. Aq i ëmbël ishte zëri i saj, saqë djali filloi ta linte pas dore punën e tij. Harroi edhe varkën dhe rrjetën e tij. Kështu, një mbrëmje i tha: "Sirene vogël, unë të dua. Lejom të jesh nusja ime e unë burri yt." Por sirena tundi kokën duke kundërshtuar. "Ti ke një shpirt njeriu," ju përgjigj. "Po ta braktisësh shpirtin tënd, atëherë do të mund të dashuroja." Te djaloshi peshkatari tha: "E përse më duhet shpirti im? Unë nuk mund ta shoh, nuk mund ta prek. Unë as që e njoh, sigurisht që do ta braktis." Por nuk dinte si mund ta bënte këtë gjë. U nis se shkoi tek shtëpia e priftit. Por prifti i ra gjoksit vetëm me grushtë dhe ju përgjiq: "Ah, more i shkret sa budalla që je. Po nuk ka gjë më të çmuar se shpirti njeriut, e as gjë mbi tokë nuk ka të krahasuar me të. Shpirti njeriut është më i çmuar se gjithë ari i botës." Kur të qoj këto fjalë, djalit ju mbushën sytë me lotë. "Në rjetën time kishtë rënë vajza një mbreti. Unë jam gati të jap shpirtin për trupin e saj, e jam gati të braktisë dhe qelin për dashurin e saj. Më trego pra si t'ja bëj dhe nuk do të bezdis më." "Pa ik zhduku që këtu," i tha prifti. Atyre peshkatari i ri shkoj tek tregu, por tregtarët filluan të tallin dhe i thanë: "E ç'na duhet shpirti një njeriu? Ai nuk vlen as edhe sa një copë vogël argjendi." "Sa e çuditshme kjo punë. Prifti më thotë se vlen më shumë se gjitha ari botës. Tregtarët më thonë se nuk vlen as sa një copë vogël argjend." Mendonte me vete peshkatari. Atëherë vendosi të shkonte tek shtriga me flokë të kuq. "Çfarë të mundon, o djalosh?" e pyeti ajo. "Më thuaj dëshirën tënde dhe unë do ta plotësoj, por ti do më paguash bukurosh." "Cili do qoftë çmimi yt, unë do ta paguaj. Dua ta largoj prej meje shpirtin tim," tha peshkatari i ri. Shtriga u zver dhe u bë dyll. "Djali i mbar," murmuriti. "Është të mërshme e t'ja bësh vetes këtë gjë." "Nuk më ka asnjë rëndësi shpirti," u përgjigj djaloshi. "Do të tregoj si t'ja bësh," tha shtriga. "Por si shpërblim dua të vallëzosh me mua. Sonte ti duhet vish në majën e malit." Dhe i përshpëriti: "Sot është ditë e shenjtë dhe ai do të jetë atje." "Kush?" pyeti peshkatari. "S'ka rëndësi," tha ajo.
Kur të dalë hëna e plot, do të vallëzojmë së bashku në livadhen që është atje. E ti do më tregosh atë çfarë dua? E pyeti ai. Të betohem, ju përgjigj ajo. Në mesnat vallëzuan duke u rrotulluar pa pushim deri kur peshkatarët filluan të merreshin mend. Pa në hije të shkëmbit një figurë që nuk ishte më parë aty. Pa e ditur përse, peshkatari bëri shenjën e kryqit dhe përmendi emrin e Zotit. Shtrigat ja dhan ulurimës dhe u larguan fluturim, por ai arriti ta kapte për flokë shtrigën me flokë të kuqe. Duhet të ma thuash sekretin dhe ta mbash fjalën. Ashtu qoftë, murmuriti ajo. Hoqi nga brezi një thik me dorez të gjelbër, prej në përke dhe e jadha. Ajo çfarë njerëzit e quajnë hija e trupit, nuk është hija e trupit, por trupi i shpirtit. Shko në breg të detit dhe kthej shpinën hënës. E me këtë thik, preje tënden nga trupi yt. E thuaj i shpirtit tënd që të lërt lirë dhe ai do ta bëj. Do të doja të mos të të kisha thënë, dhe u ka pas gjunjve të ti duke qarë. Ai e largoi nga vetja dhe e la aty në barin e dendur. Futi thikën në brez dhe zbriti nga mali. Kur arriti në breg, i ktheu shpinën hënës. Shpirti i tij ju lut që të mos e bënte atë gabim, por më kot. Dhe më në fund, kur pase ai nuk i binde, i tha: nëse me të vërtet duhet më largosh nga vetja jote, të lutem, mos më lër vetëm pa një zemër. Bota është mizore. Ma jep zemrën tënde ta marr me vete. E me çfarë mund të dashuroj të dashurën time, po do ta jepja zemrën ty? I bërtiti djaloshi. Po, a nuk mund të dashuroj edhe unë? E pyeti shpirti i tij. I klargohu se nuk kam nevojë për ty, thirri djali, mori thikën e me të preu hijen te këmbët. Hija u ngrit në këmbë për balti. Ai e shikoi. Ishin njësoj. Djaloshi bëri një hap prapa i turfulluar, futi thikën në brez, por një ndjenjë boshlleku e pushtoi të tërin. Një herë në vit do të vi këtu dhe do të thras me emër, i tha shpirti. Peshkatari u zhyt në ujë dhe sirena e vogël erdhi ta takoi. I holli krahët në qaf, e përqafoi dhe e puthi. Pas një viti shpirti erdhi tek bregu ku ishin darë dhe i thirri djalit: e jam pranë që të mundet të flas, sepse kam parë gjëra të mrekullueshme. Kur u ndam, u nisa nga lindja. Nga lindja vjen gjithçka që është e mençur. Aty kam gjetur pasqyrën e urtësisë. Më lër të futem sërish tek ti dhe gjithë urtësia do të jetë e jotja. Lërm të vi tek ty dhe askush në botë nuk do të jetë më i ditur se ti. Por djaloshi qeshi. Dashuria është më e mirë se urtësia, tha. Dhe sirena e vogël më dashuron. Ska gjë më të mirë se urtësia, tha shpirti. Dashuria është më e mirë, u përgjigj peshkatari i ri dhe u zhyt përsëri në det. Atëherë shpirti u largua duke qarë. Kur mbaroi viti i dytë, shpirti erdhi përsëri në breg. Eja më pranë që të mund të flas, sepse kam parë gjërat mrekullueshme. Kur u ndam, u nisa nga jugu. Prej andej vjen gjithçka që ka vlerë dhe është e çmuar. Atje kam gjetur unazën e pasurisë. Ai që ka këtë unazë është më i pasur se mbretërit e gjithë botës. Eja merre. Dhe pasuritë e gjithë botës do jenë tuajat. Por djalosh i qeshi. Dashuria është më e mirë se pasuria, dhe sirena e vogël më dashuron, tha.
Po s'ka gjë më të mirë se pasuria, tha shpirti. Dashuria është më e mirë, u përgjigj peshkatari i ri dhe u zhyt përsëri në det. E përsëri, shpirti u largua duke qarë. Në fund të vitit të tretë, shpirti zbriti përsëri në breg të detit. E jam më pranë që të mund të të flasë, sepse kam parë gjërat mrekullueshme. Në një qytet kam njohur një vajzë me fytyrën mbuluar, që vallëzonte aq bukur. Këmbët i kishte të zbatura. S'kam parë kurrë gjë më të bukur se atë, dhe qyteti është vetëm një ditë larg që këtu. Djaloshi u kujtua se sirena e vogël nuk ishte këmbë e nuk mund të vallëzonte. Atë e zuri një dëshirë e madhe për të vallëzuar. Shpirti i tij u mbush gjithë gëzim. I shkoj pranë, u fut në të, dhe djali pa përsëri hijen e tij në rër. Atëherë shpirti tha: "Shpejtojmë të ikim prej këtu, sepse perëndit e detit janë shumë xheloze dhe kanë shumë përbindësha që i binden urdhrave të tyre." Ulltuan gjatë e gjatë kësaj rruge. Shpirti i shtyu djaloshin të bënte mjaft gjëra të këqija, deri edhe të vriste një njëri për ta grabitur. "He urrej gjithë këtë që po mbën," i bërtiti djaloshi, "e të urrej edhe ty. Përse më bën të bëj gjëra të tilla?" E shpirti ju përgjigj: "Kur më përzure, më nise pa një zemër. Kështu mësova të bëj gjëra të tilla. Biles ti duat këto." "Jo," thiri djaloshi, "nuk dua të kem të bëj më me ty, ndaj do të përzë më njëherë." I ktheu shpinën hënës dhe u përpoq të priste hijen nga trupi i tij. Por shpirti i tha: "Ai të cilit i kthehet shpirti, duhet ta mbaj me vete për gjithmonë e nuk mund të shkëputet më prej tij. Ky është ndëshkimi dhe çmimi që do paguash." Djali nuk u përgjigj, por u kthye nga kishardhur në gjirin e vogël të detit, ku ajo sirena e dashura e tij e kishte zakon të këndonte. Ajo nuk ishte aty. Atëherë ndërtoi një kasollë mbi shkëmbin afër. Çdo mëngjes thirrte sirenën. Çdo drekë thërriste përsëri e çdo natë shqiptonte emrin e saj. Por ajo asnjëherë nuk doli nga deti për ta takuar. Nuk la vend në brigjet e detit pa e kërkuar, por nuk e gjeti dot. Shpirti futur në trupin e tij lutej të hynte në zemrën e tij. "Ah, sa keq," thëriste shpirti. "Nuk arrit të gjej asnjë të çarë për të futur brenda. Është e mbushur plot me dashurinë për sirenën." Ndërsa shpirti po thonte këto fjalë, nga thellësia e detit u ngrit lart deri në qiell një britmë dhëmbjeje. Ishte britma e dhëmbjes që dëgjoj njerëzit kur vdes ndonjë nga populli i detit. Djalushi u droll. Kërceu për pjet. Braktisi shtëpin prej kalamash dhe vrapoj për ndet. Dalë këtë zeza dhe të shpejta për plaseshe në breg, duke e mbuluar me shkumë më të bardhë sa argjendi. Atëherë djaloshi pa trupin e sirenës së vogël. Të vdekur. Të shtrirë për para këmbëve të tij. I goditur nga një dhëmbje e thellë, e duke qarë u lëshua në tokë pranë saj dhe puthi buzët e ftohta. U shtri pranë saj duke mbajtur shtrënguar në gjoks dhe i bëri një rrëfim. Në veshët si guackat saj, ai derdhi verën e hidhur të historisë së tij. "Ik," i tha shpirti i tij,
Deti po afrohet dhe do të vras. Ik. Unë kam frikë. Nuk mund të futem në zemrën tënde se është plotë për plotë me dëshurinë tënde. Ik në ndonjë vend ku të jesh i sigurt. Mos më dërgo në botën tjetër pa një zemër. Mos ma bëj këtë. Po djaloshi as që e dëgjonte shpirtin. Por i thirri sirenës duke i thënë, dëshuria është më e mirë se urtësia. Më e çmueshme se pasuria. Është më e bukur se këmbët e vajzave të njerëzve. Zjarret nuk mund ta shkatrojnë. Dhe ujrat nuk mund t'ia shuajnë etjen. Të kam thirrur. E ti nuk ju përgjigje thirrjeve të mia. Sepse të lash mizurisht. Por kur nuk më është zbehur dashuria për ty. Ajo ka qenë ditë e natë më e fortë, edhe pse kam njohur të mirën dhe të keqen. E tani që ti ke vdekur, edhe unë do të vdes me ty. Shpirti lutej që të ikte prej andej, por ai nuk donte. Pastaj deti erdhi u afrua. E djali kur pase po afronte fundi, puthi përsëri me zjarr sirenën e vogël. Dhe zemra ju bë cop. Në çastin kur zemra e tij u bë cop nga dashuria e madhe, shpirti gjeti një të çarë dhe hyri brenda, e u bë njësh me të si dikur. Atëherë, deti e mbuloj me dalgët e veta peshkatarin. Në mëngjes, prifti doli për të bekuar detin që kishte qenë shumë i trazuar. Kur arriti në breg, pa djaloshin të mbytur, të mbuluar nga shkuma dhe që mbante në krah trupin e sirenës vogël. Ai bëri një hap prapa dhe thirri. Jo, nuk do ta bekoj as detin e as gjë që ndodhet në të. Mallkuar qoftë populli i detit. E mallkuar qofshin të gjithë ata që janë të lidhur me të. Merreni trupin e tij dhe trupin e së dashurës së tij dhe varrosini në një qoshe në fushën bërsive, ku hidhen beturinat dhe mos guxoni të vini asnjë shenjë mbi to. Të mallkuar ishin sa qenë gjallë, e të mallkuar do t'jenë edhe të vdekur. E njerëzit bënë si urdhëruan. Në fund të vitit të tretë në një ditë të shenjtë, prifti u ngjit në kishës dhe donte t'u tregonte njerëzve vuajtjet dhe zemrimin e Zotit. Mbi altar ishin disa lule të çuditshme, por shumë të bukura që nuk ishin parë kurrë më parë. Bukuria e tyre turbulloi priftin. Kundërmimi ishte shumë i ëmbël. E prifti u ndjet çuditërisht i lumtur, por pa e kuptuar se pse. Çfarë lulësh janë ata mbi altar dhe nga vinë? Pyeti. Çfarë lulësh janë, ne nuk e dim, i thanë, por vinë nga fusha e bërsive. Prifti u droll. U kthye në shtëpinë e tij dhe nisi të lutej. Në mëngjes shkoi në breg të detit dhe bekoi detin me gjithë krijesat e tij. Bekoi të gjitha gjërat e botës së krijuar nga Zoti. E njerëzit u ndjen të gëzuar dhe të mrekulluar. Por kur më, në qoshen e fushës së bërsive, nuk mbin më lulët atij lloji. As populli i detit nuk erdhi më në atë breg, sepse shkoi në anë të tjera të detit.